patim timpul și-o caș grua, amecăm va pune tu, unul linda de urita nu pasa. Măcar blere, măcar șituri, asti ne her nu că canditul, ponderi nu că șeps, se am șita. Iten vete sumere, metă ce, căștu ca ce năști de dotă e. Pazar, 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 një shet malin, një plen halin, pakandar. Pazar, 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 nga fitorja, nga fitorje, lajmi pa. Pazar, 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 ikën një e vjen një tjetër pra pazar. Shqipëria për të qeshur, Shqipëria për të qar. Pazar, pazar, pazar. Mirëmbrëma, ja ku takojmë sërish në së mbrëmje të ditës së shtunë. Gjithmonë më ka një tingëllim ndryshe kjo këngë dhe më kanë pyetur dhe njerëz të ndryshëm pse i e rikthyer kësaj këngë, kësaj hapje që në një mënyrë nuk ka brenda entuziazmin. Nuk i jep shota të ritmin, atë festën, atë gëzimin, por në fund fundit është mirë që artistët dhe në atë që bëjnë, jo thjesht për të argëtuar njerëzit, por në fund fundit për të ofruar qytetarve si pas principeve qytetare, përveç se ato artistike. Dhe duke qënë si e til, mendoj se vetë fjalët dhe vargjet e kësaj hapje, flasin shumë. Flasin shumë sepse në momentin që u ndodhëm të papritur përballë kësaj pandemie, thamë erdhi fundi botës. Dhe kërkuam në gjithë këtë të papritur, në këtë befasi që na erdhi, të kërkojmë njeriu tek vetja. E thamë, nuk ka gjë më të shtrenjtë dhe më të bukur se sa jeta, dhe është me të vërtetë e tillë. Nuk ka si shëndeti. Prandaj ofroni më shumë dashuri, ofroni më shumë zemër. Ofroni më shumë besim tek njëri tjetri. Besoj se kështu ndoshta edhe natyra është më e bukur, edhe shpirtrat bëjnë më të bukur, por edhe Shqipëria do na duket më e bukur. Do ta duam më shumë dhe patjetër mbi gjitha do duam familjen, do duam dhe veten. Jeta vetëm një herë na është dhënë dhe të tillë do ta respektojmë derisa Zoti na e ka falur. Dhe është mirë ta shikojmë ndryshe atë. Ta shikojmë ndryshe për të kërkuar më shumë. Për të kërkuar më shumë, për të luftuar më shumë, për ta bërë më të bukur. Dhe më pëlqejnë shumë disa vargje dhe kam dëshirë që ta hap ndryshe. Në ditë është mirë një këngë të bukur ta dëgjosh. Një poezi patjetër të bukur ta lexosh. Një pikturë ta shijosh. Dhe në është e mundur të bëhet një fjalë me mend ta thuash. Hapim sot ndryshe Alpazarin, unë mendoj se përveç të qeshurës, ne kemi momente kur duhet ta themi një fjalë seriozisht. Dhe si të tillë, kjo le të shkojë atje ku ka vesh, dhe dëgjohet, ku ka sy, dhe shikohet, dhe kur shikohet dhe prietohet. Dhe në vetë natyrën, showt, karakteret dhe personajet të cilat e përfaqësojnë. Ja, bazali mos, bepshin a iro, ja bazali që më bënë mua, ja bazali që më vajgjeti mua, ja bazali. A po të qeni jua që të meni atë që su të akono, po të qeni ju plera. A vash njërë, më zotë. Qarë ke, pritë më një, ku shkonë, ku shkonë ti, një minut. Po që të e do të kushtja, më kam ardhë të ankoj, më po të themore. Po mirë më mërë për të farë ankoj, se s'fot kuptoj, ku shkonë, janë a thua, ku shkonë, ku shkonë, ku shkonë, ku mundi. Pa që më bënë mua, këta që më përfshin a irë, më përfshin, ja këta po ju themë. Dakor të mos bëjnë a irë, po tani kush jenë a thua njërë, cili je, pse ka ardhur, si ka ardhur, që ali ke. Po shëndet jo jam, shëndet lija jam. Shëndet li, shëndet li kemi ndi? Po shëndet li e ka. Ka mardhur të rankojnë për tëra ta që të bëjnë si kur të bëjnë ndërë, edhe në fund të marrin atë që së të rakon dhe ja këta të bëjnë ata. Aha, na e thuaj, si ish puna, ha, na e thuaj. A doli ministri janë televizore dhe tha, po, kush ngelet pa lek gjatë karantinës të vërtë të marrë kredi në bankët? Jo, takshu? e tha Babarama këtë, e tha kryeministri. E, që rëtë zika? E. Ministër, kryeministër. Po, kryeministër. Takshu aj? Tha. Ashu, mora kredi unë për të marrë? Jo. Ore, ti me kajë me mua, po me Babaramën? Unë jam me veten. A, nuk po e me veten, gjo mua këtu tashi. Lëtë të kamë. Ero, ma zbërti se në që mëndë, që mu ka munë? Duat në djerë dufin, o, po lëmë tashi. Në djerë dufin? E. Pa, ha.
vete unë në bankët. Po? Yne dera, unë shikoj kratë mbajtë. Po, se kujtoj t'yjo të dritarja? Ore, ti do mblesh t'lo, po, se... Po, për t'ani, ha? Jo, ba, zali me këta. Yne banka, për t'yrë. Fute mund kratë mbajtë, shikoj në qupë ka ty. Qupë? I the mund, qarë bën me qupë mirë? Mirë, thajo. Thashun, kredit duat marru. Po. Kredit, më tha mua, qarë punon ti? Puntor femre, i thashun. Aaa, jash likshme. Qarë është? Me femra? Ose jash t'ashtu, të meresh me dhije. A pse me dhime reshti, qoban janë? Po jam qoban. A, po se te femre, ferme do thoshje. E ferme, a, pra. Po e, ashtu. Qoban janë, e? Po qoban. Qoban janë, dhe. S'kam parë qoban kërë me kohare. Në pronari greqi muare. Greqi punon pronari. Oh, ka dhe vikte. Sa kokë ke gjisej? Kam janë 1500 kokë, ka pronari. Ka pronari, po ti sa dhi ruan ti? Unë në ruaj 750. 750? Unë bashkë vej shokë. Smaro kanë vitë, ajt babi, i bashkë. Bore, do mlesh ti se ka marrë dërpë. Po jo të të pjesë, po jam o ta. Po më shumë edhe që njerëzit kuptojnë se s'kam parë shu që o banë nga afrë. Po, vazhdo. Do mlesh, lam të anjë se ka marrë. E mirë, vazhdo, në zeu pra. Po më që oriento. Ha. I dhe mu nga sajtë qupët, do më japësh kredi, thashun. Po, tha sa do, bera logaritë, unë thash nja 600.000 më dalin mu. Të dilnin. Po, tha jo, po tes merë orë drafti ti, tha po merë kredi. Dhe këtu më bëri gropën muaja, se ishte për t'i vanë zjarë ajo. Për qëfar ore bëj fjallë, qëfar ore? Por drafti bre tha jo, do marë qërë në drafti tha jo, edhe i ke pa tre rejs tha, tre roga, i paguan kur të duash. Ashtu, ha? E, o miri, i more edhe? Bëmi këto, muaj bërje logarita jo, tre roga me 220.000, 720.000 në gjepun, në shpi. A, pas e dal me fitim, pas a i ke... Ore me fitim dola, po priti se s'ke par gjakoma për t'par. Për shiko, s'po shiko gjithë, se do mi tërgoj lekët. Vajta në shpi më nisi puna mua në maj. Punova tërmajnu, ja. Dhe fill. E po ka punuar, po lamë... A të di ti ose di unë? E po e, o më më se përgjigje kohë. Ke punuar gjithë majnë, orda. Punova tërmajnu, në qeshor më del, em paga ime, em paga luftës. Që tha babarama. Doli dhe paga luftës? Po, më dollën të dyja mua. 260.000 lekë shi? Po bra, më... Jo, jo, 400.000 lekë mua, are. 400.000 lekë? Po, se është biznesi mathaj, për qenë. Aaaa... 400.000 unë, e 260.000 këte, tha shumë shpëtova. More para dy njërë. Po, vete unë se më ka dhe nga të kartushkën pronari, mua vete në televizori, e fusun aty për 300 lek. Shikoj lek i qu. Ajte e më thashu. Po, kësë nga idhur lek mua, thashe. Po, pëse se mora në telefon? E mora në telefon. Qarë bënë, i thashu, naj e mirë, mirë, thaj. Ore, i thashu, atë pagën ajo vetineve, jo dhe, thaj, kënë në bankët, thaj. Qarë thua ti, unë tu jam e s'kam gjaj, thashu. Zero. Futu brenda, thaj, mua se të sjarojnë ata. Futë e bënda? Vetu futur brenda, unë prapa ajo qupa. Ajo qupa aty? Qarë bënë mirë, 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 thajo. Ajo, bionde, brune, kështu e... Po lara se ki kisha alë tjetër, unë s'kisha alë në qupa. Pa, patma për të pjotër... I the mu këshu këshu moj qupi, thash. Ka marrë të marogun, po se kam, i thash. Ka mas ti me nas pak në luftës. Po, kush e ka vjedhur? Qesh kontrolloj ajo në televizor aty? Më tha mua, o, sa ty ti pas ka marrë re draftit. O, re draftit? E, qarë thua ti me, thash, ka marrë dhe pak në luftës, e mori, thash. Ore, më mas do të thuash overdraft. Po ku di unë në gjashu të të taj? A, overdraft, pra. Dhe pe, e marë overdrafe, po kështu të mbajet. Kur kalon roga tjetër, të mbajet overdraft, ajo që ke marë plus. Qarë thua, ti pa e më mori... A more, 760.000 lek. I mbore, 720 mora unë. 720, pra, dhe është mbajtur, pra, në mojnë tjetër, tak mbajet ajo. Po qarë thua, ti? Po, tani këtu që farë kërkojnë se këtë s'kuptoj unë. Se tani më ngre nervin mua, ti kupton apo jo? Unë jam punu, ti me ti më vjen mua. Qarë mund në pun. Po nërda të ankojnë për qeverino. Po të këmua vjena në kërë. Po shdua se t'ju. Po hajde gje qa do të këmua. Po i ka vla se t'je i ratore. Po i ka pyrdu ti. Po ja pa kalli. Ja pështu. Të gjithë në imaginatën tonë, në shdo ditë, po thuaj se në momenti që jepet buletini 24 orëve për të rejat nga Covid-i pa për të rinjt e infektuar, të themi në numër, gjithmonë rime shumë e vëmëndje. Sidomos në këto ditë që ka pasu një shtim të numër, thua, wow, por çfarë po ndodh? Prandaj, edhe njëherë, në qoftë se keni kol të thatë, keni temperaturë të përzjera, apo dhimbje trupi, mos meni me njëherë në 127. Telefononi në linjën e gjelbër, 08-95. Por, ti mund të marrësh në telefon dhe e shqiptar. A dhe ande do marrësh përgjigjen. Por, çfarë shqetësimi ke si ke? Por, imagino, ti jesh i huaj, ti jetosh këtu në Shqipëri, nuk di shqip, dhe fletë me mjeku nëse shkon tek mjeku, shkon tek urgjenca. Dhe koincidon që mjeku që ke përballë nuk di përveç se yes nga anglishtja. Hajde me revesh se çfarë dialogu mund të ndërtohet. Pra, një urgjencë të tillë do ta ndjekim tani. O doktor. Doktor, ore. Pare, qo se jemi në punë, do të anvindom një të.
Qohu se jemi në pun, do na vinë do një pacient, ore, se janë shtuar dhe rastet prap. Mirë, ja dhe 5 minuta, të lutem. Po mirë, flitë, që të themë, unë tjedi. Urgjensa! Amoj ti plaç të prete, në lartë të prete. Amoj ti tani, ndër dhe borjet, na e bërëm ishin kokër a luma dhe ndalon do njerë. Dë gjani këtu, ka ardhur këtu këtu, pa është i huaj, po i huaj fare, fare, nga ta t'ja është minç. A, ne. Anglezi e ti po bërë, ullu, ullu. Anglezi e ore? Yes. Oh? Yes. Që ore, meru vesh me këtë, se është i huaj. Qar ka kjo? Ua, qa ka kjo, ja ka ardhur për të bler këpuc, ka ardhur për otër, po shëroj ore, meri vesh qa ka, hë? Hi, doktor. Hi. I have a problem. Problem? Yes. Ua, po ti di anglisht, ore? Unë me? Hë? Am bërë një kurs 6 mujor, po 10 dite para vajta, sa mësova këto gjerat kryesore. A, e mirë, hajde. Hë, do të... Name. Ju name, name. What? Ju. Yes. Name. Emrin me qarë... Name, name. Ah, yes. Name, e je. Jonathan. Jonathan. Ah, Jonathan. Jonathan. Bela, e madhe, këta dhe emrat i kanë mbrapshme. Shkruaj me Jonathan. Me thana e pas kanë. E, ja, t'ja shkruaj, Jonathan. Qfar, what? Te, qarë... What do? Do you speak English? No, Ochi. No. Oh, yes, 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 yes. Okay. Okay. Do meremi vesh. Një minut. You have... temperature? No. Shkruaj. Temperature, no. You have No. Do I have it? No. Call? No. Mirë. You have Yes, yes. Ah, yes. Yes. You have Po, gjdoj thua, shumë, di unë. Hev, Orex, ha? Yes, doktor. Po, duket, ore, duket. Yes. Shkruaj. Yes. Orex, no. Orex? Doktor, yes. Yeah, no, sigurisht. Më falë, you have... No, but... No, doctor, no. Water sheet. No, doctor, no. No. Shkruaj. No sheet, no water. Mirë. Po t'u e qake i nglesë që në farë, ore. O, da, qa. Se s'tu ati. You have... No, doctor, no. I have problems with my mouth, with tooth. Molar, do you know molar? Na futi një fushje smarin me shpa. Urgjenca! A koma me këtë t'jash me një ma? Qarë dhe bëjmë? Excuse me, do you speak English? Ja, ja. Sir. I have problem with my tooth. Okay? Yes. I dhëmë dhëmbi, dhëmballa, ka probleme dhëmballa, në fakt. Yes, doctor. Dhëmballa? Yes. Ah, you have dhëmballa? Yes, yes. Yes. Po ti spikor burë dhëmballa, dhëmballa, në nga trove. Yes. Okay. Mushi një recet. 500 miligram paracetamol. Two days. Two, dhe 12 orë më vonë,
too. Yes, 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 yes. Yes. Okay. Jep ja recet. No money, no, no. Excuse me, doctor. Huh? Can I have a question? Avash. Të lutem, avash, avash, avash. Po, po, po. Are you stupid? Am bërë natë kursin 6 mujor, këtët, më ka shpëturat. Po, kua jo, yes, të hikë, bëna. Yes, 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 bye, bye, yes, yes. Thank you, doctor. Bye, yes. Qarë thame, se se morën përsh? Po, ja, ore, e gjejmë në këto. A, me pyrë. Në përkëthime, në translate. A. Uuu, doktor, të ka thënë idiot jeti? No. Po ti të jes, pa mirë. Ore, mirë që erdja ju infermierja e morën vesh shkishtë e lumadhi, se... Dhe shëquan për korona. Dhe shëquan për korona, si se vizituan për koronavirus. Problemë shumë madhë është të marrëdhënia në familje. Ka vërtet një debat që është i përjetëshëm nusja me vjerën. Por kohët kanë sill që më keq janë marrëdhëniet nën dhe bi, sidomos në këto kohë, se sa nusja dhe vjerë. Sepse ka ardhë një breziri tani, po ca qupëlina. Nuk duan të din fare se shtëpia ka nevojë për punë, se do larë, se do shplarë, se do gatuar, se do të ndihmuar. Dhe simbolikisht ne kemi këtu një mami dhe e bia. Ju ftoj ta ndjeni. Ma! Mami! Oma! Mami! Oma! Mo çake, mo çake! Ajdi çik! Çake, çake, pse për te? Mame, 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 çake, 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 çake. Po kemi du, se na treme, pikë në gjesit. Qa do? E, haj se do të regoj gjo këto, ma shpjegoj qikti. Po i ka nese sa kam gen fare, edhe gjion t'i vetën, qa thua me. Mere mu me telefonin tatme, ma to tullat që mbani ju në përduar. A e shes i është bërshpjen. Zhulli, mi zhulli, na ka myto, zhulli. More vesh. Uj, kjo, po djemi e lave. E lava, se zotnija jote, ulli. Uli tokë, atë mos i vejmë tokë, mos i vejmë tokë, mos i vejmë tokë, nuk është shëfë që sajë kam rritë. I vej këtu pra. Rri si një rime, rrimoj si një rime, se je femër mi që i këtë gjarat, ti të tati i këtë dalë për unë, shi këtë dalë, më të shimën e fare, më së mundët për që kalla më ishë pas këtë një qenë. Po njoni ma bë mullar aty me roba, tjetëri ma bë pyrgun e enve aty, po tumla se, po përse më nga unë i prisle, gjitha juve. Po qatë bomi mami mo, qatë bom në ty, e zoti madhë. Ja pra që për bëne, për rrini kom kërë që të gjithë. Qa të lashtimi? Ma jep. Po, më shoj venet aty. Po, më shoj venet aty, se edhe dy e në qëm lave, dje tre gota thëve. Ua, në zërje këllë amon. Këtë në gota të unë, ku i peti që pas kam thë gota unë? Si mi ku e pash? I kishe më qef pra ti, i kishe fut ke koshi, i më qefte. Po, ku i kam unë sëpëmi? Ku i kam sëpëm? Ti i ke syta ty ka jo tulla, po unë bali kom, e në i shof, e në mund nuk ma hudhë do të, mërë vësh, mërë thuj. Mami sa nerva pas këtë dita shi, sa i zgjup me këto mua bete, e i zoti madhë. Goca, e shë vetën të atë në i qika për jo. Se mi që ka mu? Po bëva ardhë njeri këtu me. A e kuptoti që ta i gjesh shpinë rrëm mujme, se dy biskota që hongrë të mërëm, ma zalame marri pjate, pa e marri obi pjate në dorë me gocë. Nuk të qiosh, do majo pjatë për dy biskota. Për dy biskota, po thërrimet në tokë, apo ti hajnë milin vonat, punë e më dhe fortë. U, kjo, mami sa, që ke shumë këshu sot, e zoti madhë. Goca, e, më ka nëra kratë mu gjithë jetën, se në moshtate e ditë që isha të bone, dy ka jamoj kombo, në moshtate, kurse ti nuk di asës brekte tuja me ingët, familjek mi, e familjeja mi, tutat, e te pa tutat mi, tutat të tuja, i pe. Ku ishin? I hesh me komi dhe muke pragu derëse? Kam pa babin. Ha? Ka ke boti? Kam pa babin. Pat mizerjen ke pa e në time. Po burri o burmi, ti nuk je burri e femër. Po edukatën tate do të regoshtë. Po kush do më shofin shpi, mumi? Kush do më shofin shpi, mumi? Dhe të shofin shpi ty? E. Po ja i në i ropë që mund të vi, ja në i shoshja jote që mund të vi. Ta shofin ato shoshjet e tuja, se të zhbëti. Se si nga ka përdisës ti nga bo, por dhe në modhe ti nga del në për blok, tu u lyje, tu u shgru për këta sportote, me ga ditë gjonet e tuja,
A? Ma ato si bëg dot. Për çfarë ta kam lea dollapin onte? Për çfarë ta kam lea? Për futrobat. Për futrobat. E ku i le rrobat? Në krevat. Gjitha mullaj në krevat. I kemi jell gjithë rrobat në përshpi i kemi jell. Mizeria, mizeria, i gjop me përshpin tate, mos me dit me bo, me një mu nonën tate. Qyqe, që kam pas bo për nonën ti me jeri ko. Gjo me dos, lesha me kapa, jo, jo. Sa që ke mërzit, mi gru që ke zgjuke, hajde të përqafoj që. Hajde të regulloj të mëshën. Ska ne, nuk ka nevojt përqafosh, nuk ka nevojt përqafosh, hika ne. Hika ne, përqafimi moj modo, gëdisësh robat e tuja. Ka që për thëmë. Kjo përqafim. Do i regulloj. Që e një monon tatët. Do i regulloj, thash. Kur do i regullosh? Do i regulloj më po. Kur qëthën vica, do i regullosh? Po ikë moj, ani. Ikë moj, se ti kam paj gjithë gjonat e si me le. Si... si ljopë bajgën. Mizeria. Do më smurë. Po jam i hika unë. Ja, hika unë. Ikë në robë. Ku do ikë është me nami? Smunet me robë. Smunet. Se me ma kënë i gjo? Kus do t'i bëj këtu masa ne i gjojnat? Ha? Kus do i laj ato pjatat atë? O, tani... Mikesh. Ku mu bët ju mu gjithë këshu? Hajti të bëjmë i foto të dyja ma. Ika ne, i... Këtë, ika ne, mos më fut mu ma ato tullat të tuja. Meru vetë ma ato. E, që halli kemi? Do dhe ti në i telefonë? Nuk ka në vojtë. Kom telefonë në shpisa për i qinë. Kom punë ma ato. Kishë dashme e boj, kishë të boj juve dhuratën se. Veç... Të ne i gjo, ma? Të ne i gjo? Asë i gjo nuk thash. Qif punën tatët e. E në më rrimi e, më rrimi e, më rrimi e, që e kja të qësha e? Qësha e të? Jastik mi. Thash se ishte tabaka. Për lene me jastikën të mi. Po përse në robi me majti qik në dore? Po jo mi gru leta, mom, se të vjena i rob taj gjeshpi rëmuj mi, rëmuj mi. Po kush është kërë... E në më rob të muj që më raku rizë një lova i gjithu e këntime në të. Kush është kërë rob që do të vinë shpitu mi, ditë djele, më gjesë, kush do të vinë shpi? Jo po do të morin dorën ty, sa kur të vinë shpi. Po të më përshë më gjesë mi, mami. Pa marë telefon, vje robi ty. He pra, pëse ty do të pysin këtë marë në telefon mi. A jem veta. Ja. Një, a shëf? O, babi mi babi. E të shumë, hika nejti, hika nejti, ku më futëshë? A shëf që sa këm da, a shëf? Po mi, ku të kalohen të shi? Masë i vend mos kalosh, ti kështë pish kafa atje me shokët edhe masa ne, dvish ku të fatë tapete, mirë? Hej, zoti ma... Hika nej po të them, hika nej po hikimi, nuk e shëf që po hiki... Njoni më kej se tjetëri, hik mërë po të them a ne, hik... Ore, undeshe me të pru rogën, me që më qite veshët, zdo, hik... Prit, prit, këtu. Qa të presmi, qa të presmi. Ku përshka? Në i gjo për të hongër, a do? I gjepë. Dorme municiona se do shko E urej dhe unë fashizmi do luftoj Jam një vajzë shqipetari, vajzë lari E kam fortën, e kam zemën si të gjani Jam e porto si një djallë do lufta E u rejde unë fashizmi do lufta Ata na qmande, na qmande o njeri Ik, ik, ik Qmena vë qmena unë ty Ri këndon buri këngë fëmrash E Po do të jesh fëmër Ti kaloj liberin edhe bo u fëmër Na të mënde o njeri Nuk e kom zonin e bukur unë si Atë që ke, ke, zojnë e ke Zoni Ami Po që u kërnakim këtu në lalëzë Ka lezet vëllaj Ka lezet më Mosh me vipa vëllaj, vila Po vila Po zoni Se ti merve shik më shumë nga këto Po ne që jemi tani në lalëzë Jemi vipa ne? E të kanë vëtë në tja. U për e vipa shemi nemi? U për të datë? Jemi në lalëz. Në lalëz, po vipa janë ato mi që pa buzdetit ne.
Ate janë vipa, që kanë vila. Po të rrim buzdetit, ne bemi vipa. Ato që kanë vila, o të rëshamoke. E ma vash, ti se se ti, s'do me thënë vipa, vash ti o njeri. Do me thënë ne që kemi shpime qira, nuk kemi vipa. Po ja e mësova, po qëfar jemi ne kur s'jemi vipa? Ne? E? Jemi ripa mi. Ne jemi rita, o si që pa brek në... E ti nga le pa brek në bëth, mora më gadi drekit. Po të punoj ti, gjithë bota, me ashash ti shë marë. Mos nga lije të vashë. Mos të ashash të një, të vashë. Po buri, për dy tre vjetë bukë. Më njës. Si u gëllit, mi më njës, si... Njës, kënja. Mirja, ta erdhëm nga shëtitja. A me kënja, mi një, kimi. Zeno, Zeno, Keno që në mëngjes. O të ta shi. Na falë o ti, zoti Keno, o ti idio... Zeno, a ta një. Në veste një si herë, më burri dhe... Pej se mi është, si Keno, si Zeno, si që po që me ti mori, a fëtë kante ti. E, një pëse zdini i buzë deti që puna jonë. O sa një që... Me një që kjodë. Jodi, jodë, ajri, ajri. Në të këtë ja bëjmë një mua betë një gjodë. Lalëzi e, disë jëshky lalëzi. Në një mëllë mejnë, që që boni, që që këni. Dini e dini. Ne, për kemi dhe në ato tonat. E, me pas lezet shpjeti, për temë kur dilëshin e të deputet. O. Si kur dilëshin për parlamentja, ishte mush plët i flegu, plët. Po, po. Ministra, kërë ministra, deputet. Ish ministra, gjitha i dutët, të gjithë. Mush plët të gjithë. Të gjithë, gjitha, të gjithë. Me pas lezet shpjeti, vëllim. Gjitha i dutët. Je, e në. Da kisha fjallin unë, po një të isha për logara unë. Nërveshë të këmë. Po të zonë, po më logara jë, po ke një avë të rëzi logara, logara të rëzi. Së një gjoti, ja vetë e du të isha një të dëjtëshë unë. Lëre, ma ti po ti lëre o njeri. Kjo qepe me këtë logaranti, po kur zdo zdo. Lëre, zdo zdo teatri. Po kë kemi parë, mojti motra lajda. E kë kemi parë, ne. Kemi parë monën. Monën. Kë boj bukën, e lejnë. Monikën, moj Monikën. Ato flokë të kështë e botë verra. E. Po kë pas keni takuar më retreshen e Anglisë. E. Kështë një më vetë motra, e lejnë. Një më dhjetë qështë. Shterë të zezë, shterë. Shterë. Për me apa motrat. I kështë e djekë djeli, kështë e përvlo farë. Janë të zezë a vetë, budala! I kanë gjithë djeli. A janë zezë a vetë, nuk e di. Pa monën hishë se kështë e kam djeli, hishë vëlej, hishë e... Po edhe, ja bëri me dorë këti. E, mu. Mu asë ma bëri me dorë. E, po, ndoshtë a është bërë gjeloze. është bërë gjeloze, se do t'jetë vetë me bukura. Si të shkoj mendja. E vala mundi në thash, po kjo qa ka me mua, po këtë drejt. Po kë pam tjatër, thoja, thoja, pam batjari. U, cilin batjar? Nuk e gjete. Se gjete pa. Se gjeta? Po batjari ishte, more. Që batjari, batjari ka ke konga. Ishte Ilir Meta. A, gjete. Ilir Meta se shkoja gjeja emri. Kështë me bërë qëkot në kështë e bërë blues, kështë sporti. E sportiv, sportiv, pa, pa. Po, po. Ma një përstipje mu. Ashtu, e? Po kaptine nuk e kishtë, a ishtë madhe, a ishtë duke të të... Jo, më të madhe e kishtë. Ma të vogël e kishtë. Më të vogël e. Ma të vogël e kishtë. Vetëm ishte? Jo, ishte me pim qekën. E mu? Me pim pekën një. Ta i gjete. E. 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 Në i peshkatar, këtë këtë... Jo, se gjete! U? Jo! Në taku, sa liberishen! E gjete! E! Kur pas ke pa takuar Marlon Brandin, sa liberishen në taku, sa këtë taku? Nuk e njom në fillim, ne, nuk e njom! Uri, e, këto vite hi e rënë, këto, pa i pashëm. Patalonat shkote. Një hap këtu, tjetër në jithet të... 4 metre po të hapinë. 4 hapa vëlejko. Lëkët larë si kursa kishe zbritur në motorin. Dhe hapat një po, 5 jo. Pse ri me nevra i? Si ri me nevra? Saliu, si me nevra kështu. Fike. Dhe në lenshtë si dhe që... E, mira. Me bëri përshtypje. Edhe na pyetineve. Na daloj. E, në. Unë gjitëm në... Për logara. Samë. Dori, jo në logara.
Jo re zon tashi, a jeni me Sali Berishën në takuar. Po, edhe ti. Jo, përshëndeti ju. Po, zon. Ma angri me llogaran që rën çkande. Ju përshëndeti se është si ftohtë nga natyra ju përshëndet. Jo, i ngrot ishte, i ngrot. Unë afro? Ju afro ma të me që me pate dhe shpjedi. Po, po i falur shumë ishte. E ne, direkt erdi ke ne të dykshtë. Tha, vezën tha jeni u dy. Amo, ti si tha jeni në filim, pa ta e korigjoj. Se, kujtë? Jo, jam fiqua e thash, gruaja e zoni. E, jasterova unë më se ne, jasterova. E, nuk më njoj nga qanta i thash unë, pa më rash. Pa, rrë zoni. A se nuna. E, ti e, ka në të ngërtë markja. Zeno. E, Zeno, na falj. Ore, ka Zeno. Pyes. Po në nga këta pat në një Edi Rama, në një Rion Veli, në i Taulan Bala, si shin këta këtu, fare në plajë? E kena, që ke komunisti mashti? Jo, më jam komunisti. Jam komunisti. Ti që komunisti? Jam po më vjen i natë. Ja ku i gjetën lekët, ta që vinë blenë vila këtu në Gjiri Larsit. E, ato se ti dhe unë, jemi fukarenjë, kemi ardhë me qiranë. Me qiranë. Ata kam vilat e tyret. Nuk mërëmi me ato në... Fike, ka djekë që gdjeli, jam mirë. Po, mirë, futu bënda. Të kishim dalë dhe ne për një shëtitje. Dini, po, dëgjo, lajda, kaloni këtej, se shiko qa vilar do ju zërë syri, do shikoni vilën e bakjarit, vilën e Berishës, gjitha to vila, do kërnaqeni, edhe pikemi në darë ka pima një godinë. Pa tjetë. Miru pafshim, edhe ti qëtë duhet i komunisti thua, lësh do me atë ti. Hajde këto, hajde këto. Ti qjo. Gari atë. Ti qjo. Ti shko t'jeni mërë. Kush është zëti fiqiret i piju dive zëtri? Urdhra. Ja mun, si urdhra. Ja mun fiqiret i. Urdhra, qa ka bërë qupa? A njifni ju personin fjallë? është mbesa i me që mua. A ke bërë moj të bëfësha gropën? Ke marrë me drogë ti? Ju lutë më se lini që qërat vetëm. Ora djetë dreks, kjo shkone kënon ke shpeja të vipave? Në dy të vapës? Po, më e se ka trem macet e mëniks. Pësë në gjemë në Sali Berishën. U të bërë që a gëpë i tonë me matët Monikët. Sali Berishën! Po, ka hi Sali Berishën detën e thanë nuk delë pa hi kjo. Ishjo! Atë të daqë dhe unë të sëqeroj. Po, falë të futë që anë dhe. U, po ti një ashtitje, bleva këtë rëbët e banjës. Ka ke bleve moj? Ka këta me. Ato more për ha mirë. Dhe, po ashtu që kishin dalë shumë njerë se balkoni. Po, thashta po presin koncert. E avlova këngës unë. O, bella, qau, bella, qau, bella, qau, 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 bella, qau, qau, bella, qau. Qërë bukur kënda? Qërë bukur? Pa ta u futën të tërë brenda, pa. Ikën, filluan u bën me nevra, njeri më bërtiti tha, ikësën a i trembe macet e monës. A i sa liberisha ikë, u futë në detë zdolli me, pas ta i mësoli që këtu. Ju lutem, zëti fiqiri, më se leni të qëqërot... Zonja mërti, ku ti tua, zëti fiqiri? Ja, ja, unë jam zoni. Zohëm, pra ju lutem, zëtri, më se leni të qëqërot vetëm ka zonat e vipave. Ajde, futumene, jeti. Ajde, ajde, ajde. E më të i ten vetëm, s'ka nevoj t'i poshti. Paskali, ujë, hajtë me paskali në nama të... Ike ndrohë të bëftë, allo, ike. Ike, minutat, në sjerojti. Më se leni dali, ju lutem shumë. E mbili me kaqë, thoi. Ke qenë logarani herë? Jo. Qa i thua, mo, qa i thua? Po i fem për logaran, pra. Po ku di a i, që mu ka me logaran a i? E të rikojme një përpër, e, që ka njeri në gjushën, që ka njeri të mamë kërë. E, ne, një gjo mu, e kisha me dytin, e në përës thasht të shkull me tretin të përvoj. Ko një t'i fut tretin, unë ko filloj. Jo, gërë, që të tëmë, hajde. Hajde ullë bitë pimi kafe, aty të të rikoj mua betin, nga fillimi në fundë. E zeza, fiqo, e zeza, një gomari madhë si ky, ngelli logaraja në gryk. Qemo! Një falenderim special në shkon për perandorin e biznesis shqiptar Agna Group, lider me prodhimit e saj, Bira Elbar, bir për miq të vërtet, Glina, një jet me ju, dhe makaronat Misko, makaronat më të shishme. Faleminderit Agna Group për mbështetjen.
Për të ndjekur më shumë video rreth programit ton, jeni të lutur të regjistroheni në kanalin zyrtar të Vision Plus në YouTube, duke shkelur butonin këtu. Faleminderit që na ndiqni.